Këtë aktor të tojnë teatri. Po. Krejtë tojnë. Pse bre tojnë teatri? Shumica për ty në mesoj që s'janë sinqert. Mënoj që sësër sinqeritet. Teatri dheri sa të fillon me bëgë eksperiencë një me është i mirë. Teatri është se nuk mund është me e rajtë publikun. Je aj që je. Edhe tashti je i balafaqun drejt për drejt. Është një farë mjeshtrije tjetër e aktrimit. Okej. Filmi je i më varëm për regjis, për kamermanit, për regjisorit, për montazherit, për je i më varëm për një grupit ma. Mirë po menqunia aktorit, për menimin tem, si në teatr, si në film, është i menqëm. Këtë sen më ka thonë Bekim Femiu. Opa. Ne, mui me pa për shemull shifësin Al Pacinos, Ljunë Broadway e shkrin, Ljunë film e shkrin. Unë nuk mui me bo dalim teatri, filmi, unë kom lujtë në teatrë këtë gjashtë shumë, në ashtë ta një 3500 erë jëmë dalë para publikut. Po, jëmë dalë para publikut, po kumë nikë në atësi. Unë në këtë profesion, Adelin, nuk e lujtë për me bo si profesion. Se shumë profesion i shtirë dhe duhet ditë që shumë shtirë me nupi e këti profesioni ki tendencat biznises, po folje sukses biznisit, po ki tendenca për diçka tjetër. Po, që në brefaunat Kosovës, o kejtë normal, pa me me. Po, kështë normal. Edhe, në teatr është pak fukara lak, në një, në ndy, të jep një knatësi se të jep kërkush tjetër, teatri, e ka një sen një magji që se ka kërkush tjetër, po mërzia e teatrit është se me vdekin e shfaqës përfundon roli vdes gjithçka. Unë ajo së më pëlqen. E me film është pak më ndryshë, se filmin e gjiron, e ki, pas një kohë e këshyr, do me thonë është se një dokumentum. Mbetë gjallë. Është i dokumentum, ama puna në teatrë me vështirë, se në për televizion e se në teatrë ki të bëjsh është ping-pong. Ajta gjunkesh të i gabon. Okej. Po, për mu, une, nësë më pyte mu, mu, une du kamerën është. Kamera? Kamerën. Po, besoj që s'ki faj, që atë regove. Kamerën e du ma shumë. Po, sa qërë është të na? Po, dhe, kamerën e du ma shumë. E du. Une edhe zdi me donë fotografi për ndryshe, se më su të nkonë me lujtë më s'me këshurë kamerën, edhe zdi qësh me nejta. Asë një fotografit mirë se kom. Zdi që... Valoj një, po t'ka dhejt drejt, s'kom asë një fotografit mirë. Po t'besoj plëtsisht. Nuk di qësh me rekshyre, bëne zdi qësh me nejta. Kiki në Google, kom pa unë, jëndo shumë bukra. Jëndo rasisht. Garant rasisht. Jëndo rasisht që mi kanë bo... Jo kështu photoshooting, për shumë. Partëm dhe ke marë njerim kontaj Uka, Noriku, rekshto, bëne këta, bëne këta, mi bëni dy, thash, ama dhe u thash shumë të mira, dhe jo thash s'mëjmo. Nuk mëjë, s'ti, valonjës, nuk...